Retropolitika është emisioni më i ri që vjen në televizionin real. Do të evokojmë së bashku ngjarje politike të kaluarës, për të pasur një imazh të qartë të historisë politike të Vlorës, të emrave, personazheve, ngjarjeve, projekteve që kanë mundësuar zhvillimin e këtij qyteti. Pasi pa njohur të shkuarën, nuk ka se si të vendosim si ç'duhet për të ardhmen. Do të paraprim së bashku zgjedhjet e 25 prillit. Mos mungoni në Retropolitik me Morën e Lahidën. Zotë marrë dhe të jente në orën 20 në televizion e radhë.